Kush ka dëgjuar sot Edi Ramën sulmoi prokurinë e posaçme antikorrupsion. E kupton shumë qartë hallin e tij dhe të grupit të strukturuar kriminal të qeverisë më të korruptuar në Europë, të cilën e drejton tashmë prej më shumë se 9 vitesh. Klitmat e Edi Ramës më shpëtonin nga Sali Berisha. Tregojnë as më pak e as më shumë panikun që e ka kapur, si dhe gjendjen e tij të pashpresë. Sulmi përsëritur dhe akoma më i ashpër se sa në Kongres, i Edi Ramës kundër spakut, ka të bëjë vetëm me Edi Ramën dhe të korruptuarit që e rrethojnë atë. Kjo edhe në bazë të një sër informacionesh të besueshme në lidhje me disa hetime ndërkombëtare rreth personit të tij. Sulmi i tij është mesazh i koduar ndaj spakut, që prokuroria speciale të tërhiqet nga çështje që prekin drejt për së drejti Edi Ramën dhe njerëz shumë të afërt të tij. Presioni konstant ndaj institucioneve të drejtësisë, kudo në botën perëndimore, konsiderohet si një vepër e rëndë penale dhe shantazh ndaj drejtësisë. Shqiptarët e dinë shumë mirë se Lefter Koka dhe Alqi Blako janë vetëm maja e icebergut të aferës së inceneratorëve. Edi Rama e di fare mirë se në këtë mega aferë rradha e zyrtarëve të përfshirë është shumë e gjatë, duke vazhduar kryesisht me Arben Ametajn, Damian Gjiknurin, Armando Subashin, Ëngjëll Agaçin, Erjon Veliajn dhe vet Edi Ramën. Kryeministri i qeverisë më të korruptuar në Europë e di shumë mirë se koncesionet në shëndetësi janë afera skandaloze që kanë përkeqësuar sistemin shëndetësor shqiptar. Ai e di fare mirë që pandemia u keq menaxhua, fondet e shëndetësisë u abuzuan me tendera sekrete dhe prokurime abuzive. Të gjithë shqiptarët sot e dinë fare mirë se pas këtyre aferave qëndron vet ish ministri i shëndetësisë Ilir Beqa, ministre aktuale Ogerta Manastirliu dhe vet Edi Rama. Çdo aferë në fakt që të çon tek Edi Rama është shumë e qartë për çdo shqiptar. Dhe ndaj sulmi i tij sot ndaj spakut është treguesi më i mirë se kohës së Edi Ramës i ka ardhur tashmë fundi. Ai kryeministër që kyç gojën kur trafikantët ndërkombëtar të drogës përmendin si favorizues të trafikut, një ministër të brendshëm dhe të drejtësisë së kabinetit të tij, dhe ndërkohë sulmon spakun kur të gjithë presin arrestime brenda kabinetit qeveritar, do të thotë se ai kryeministër nuk e ka as pak hallin e drejtësisë. Edi Rama ka vetëm hallin e tij dhe karrikës që e mban peng përmes korrupsionit dhe aleancës konstante me krimin e organizuar. I vetmi turp i spakut do të ishte nëse i nënshtrohet dhunës së kryeministrit. Turp dhe shkelje e ligjit do të jetë kur antarët e kësaj qeverie bashkë me Edi Ramën të mos ndëshkohen për korrupsionin e tyre të frikshëm dhe dëmin kolosal që i kanë shkaktuar Shqipërisë dhe të ardhmes së vendit tonë. Ju faleminderit.